Të nderuar dëgjues, jemi rikthyer në transmetim direkt në valët e radios Albania News. Kemi hyrë në hapësirën sportive, të cilën e ndaj me kolegun Dritan Lundra. Mirëmëngjes Dritan. Mirëmëngjes. Një nga temat për cilat ne kemi debatuar jashtëzakonisht apo kemi diskutuar jashtëzakonisht shumë gjatë vitit të kaluar, por në ditët e para të janarit, por që media dhe opinioni publik sportive kanë diskutuar shumë shumë fort, është çështja e topit të artë. Dhe sot vjen dita në orën 6:30. Vendoset merë fund të ankthi dhe përfundimisht do të mësojmë se cili është lojtari më i mirë i vitit. Patjetër, sot është dita finale, të gjitha palët janë të përgatitura, se cila për tyre, pra qoftë pala e Madridit, qoftë pala e Barcelonës, apo e Bernit të Mëniut, janë të përgatitura, se cila pretendon që një prej futbolistëve të tyre, pra Ronaldo, Messi apo Ribery fitojnë topin e artë. A ka patur ndonjë sezon kur debati ka qenë kaq i nxehtë sa këtë vit? Nuk mbaj më me përshtim për një rasti kur ishin tre lojtarë të Barcelonës, Messi, Xavi dhe Iniesta, ku gjithë ishin përgatitur për ta fituar topin e artë Iniesta, çuditërisht atë vit fiton në Leo Messi. Ndërkohë që herët e tjera ka qenë pothuajse pa diskutueshme fitoret e futbollistëve, pra kanë bërë karrierë, kanë bërë epokë. Si vjet është lexova një shumë interesante te gol.com, e cila bën një përshkrim të secilit prej futbollistëve. Për Riberin thotë ka fituar 5 trofe, më shumë se kaq asnjë futbollist nuk mund të fitojë brenda vitit. Një viti. Cristiano Ronaldo ka shënuar 69 gola, është i pa ka qenë i papërballueshëm, por për fatin e tij të keq nuk ka fituar absolutisht asnjë trofe. Humbi Kupën e Mbretit, humbi gjysmëfinalen e Champions League-s me Bayern Munich, humbi kampionatin spanjoll, por ka udhëhequr Portugalin me një 4 golësh drejt zakonshëm në kualifikimin 2014. Ndërkohë që Leo Messi mund të flasim deri në muajin prill, pasi mbas ndeshjes me Paris Saint-Germainin Messi është dëmtuar dhe nuk ka luajtur. Pra kemi një periudhë shumë të gjatë kohë pa e parë Messin. Dhe në fakt është shumë interesant fakti që mund votoje. Po ishte gol.com e Britanisë, kështu që mund votoje, nuk votoni vetëm spanjollët për spanjollët, por ishte e përgjithshme dhe duke lexuar komentet mbrapa, diferenca është shumë e vogël. Ishte në vend të parë Cristiano, dytë Ribery, tretë Messi, por me diferencë shumë të vogël përqindesh nga njëri tjetri. Okej, okay, atëherë dhe fundit, pyetja ime është kush e merr sot? Unë kam thënë mendimin tim që është Cristiano Ronaldo. Jemi dakord. Jetën bërë përshtypje delegacioni Barcelonës me 10 pjestar, nga cilët brenda tyre është Neymar, Xavi, Iniesta dhe Dani Alves, së bashku me Messin që është kryetari delegacioni, dhe 5 nga stafi i Barcelonës. Okej. Ndërkohë të kalojmë te disa aktivitete sportive që kanë bërë goxha buj gjatë ditës së djeshme. Juventus sërish në thyen rekordin duke vendosur rekordin e ri në kampionatin italian të futbollit, 11 fitore radhësi nuk e ka bërë asnjë ekip. Një autoritet. Me autoritet dhe ajo çka un vura re pash një makinë perfekte. Pikrisht duhet të thoja, pra një fitore 4-1 në Kaler, jo ai shumë fitore sesa autoriteti që tregoi Juventusin në fushën e lojës. Markizë hyn shënon një gol spektakolar, absolutisht nga distancë. Oriente shënon dy gola, një parin me kokë dhe dytin me këmbë, pra një skuadër e cila po funksionon në mënyrë perfekte dhe Conte shpjegohet më të kënaqur për skuadrën e tij. Nuk ka se si ndodhi ndryshe. Nuk ka se si ndodhi ndryshe. Po, është Juventus i rekordeve thotë. Ndërkohë që të bën përshtypje edhe lehtësia me cilën fitoi Roma me praninë e Totit. Me praninë e Totit është një tjetër ekip kanë përshtypjen. Kam edhe për besueshmëri skuadra. Kemi një skuadër të re, relativisht të re. Më pëlqen shpreha e Totit kur thotë golin i Florencit ose kur të shënuar us do ishte ngritur më kurrë në këmbë. Aq i bukur ishte se pasi shënuam një gol me rrëveshat, pra një skuadër e cila e ka rimar veten pas të gjithë menduan që humbja me Juventusin mund ta ketë shkatëruar, por në fakt Roma vazhdon të luajë mirë dhe është aty ku ka qenë. Edhe Roma është fare afër rekordeve, nëse do të largohesh për veten e saj është në rekordeve. Absolutisht. Juventusi akoma më lart në rekordeve. Ndërkohë të bën përshtypje humbja e Milanit. Një gjendje katastrofale e njërit prej ekipeve më të mira të kontinentit. Me pikët që ka duhet të mendohet mirë për të mos rënë nga kategoria. Shkon në avantazh 2-0 pas goleve të Balotelit, pra me Sassuolo, një skuadër tejet modeste dhe papritur, një 19 vjeçar Berardi arrin të shënojë 4 gola, pra Berardi mund i vetëm Milanin, Milanin e Kakas, Milanin e Balotelit, Milanin e Robinhos.
kush nuk mund thuash, nuk mund thuash më shumë se kaq. Megjithatë, ç'është ky Berardi? Berardi është një nga talentët më të mëdha të futbollit italian. Vërtet? Po që luan me Sassuolo? Luan me Sassuolo për shëtar Juventusit. Ah, këtë nuk e di. Prandaj fërkuar ti Juve. Okej, këtë më lajmë mirë. Ka mesatarën më të lartë të golave në kampionatin italian, 1. Çdo 95 minuta një gol. Pra, si ka mundësi që është tek Sassuolo apo s'ka vend akoma, s'ka vend me Tevezin, me Lorienten dhe me Juve ka vaj gjysmën e kartonit, dhe ka xhiruar tek Sassuolo, por në verë është futbollist Juventusit. Okej, ky është lajm gjithashtu. Madje sot kanë filluar në kampionatin italian, në mediat italiane të flitet dhe të shkruhet që a ja vlen ti në kombëtar apo jo. Pasi shëtari kryesori i Sassuolos. Okej, për të kaluar tek një tjetër informacion vërtet interesant, Pipo Inzaghi mund të marrë drejtimin e Milanit dhe Allegri me këtë paraqitje është drejt shkarkimit. Është pothuajse i shkarkuar vetë fjalët e Barbara Berlusconi që thotë situata është e patolerueshme. Është vërtet e patolerueshme. Dhe vetë Allegri thotë atë duhet të largohem unë nga Milani. Nuk e vendosun, e vendos shoqëria sot ka zbrakuar në Milanello në orën 9 paradite, nuk ka shkuar ai në orën 9, në orën 9 do të jetë Pipo Inzaghi, i cili do të bëjë takimin zyrtar me Galani dhe Barbara Berlusconi dhe mendohet 100% që do të jetë Pipo Inzaghi pasuesi. Dërgojmë një emër shumë i madh i Milanit, dhe jap stam, mund të jetë në stafin e skuadrës. Okej. Ndërkohë kalojmë pak e kampionati anglez, pasi është ndoshta kampionati më spektakolar në botë. Stoke City, Liverpool 3-5. Nuk 3. E di se çfarë. Ti ke komentuar gjatë në emisionin tënd gjatë ku bashkë me emocionet janë të pafundme në kampionatin anglez. Është duhet të mbash frymën për të parë kampionatin anglez. Është vështirë të flasësh në kohë që e sheh kampionatin në favor të Liverpoolit, tregon forcë, karakter skuadrës Stoke City, bërëzon rezultatin 2-2. Të gjithë mendonin që Liverpooli do të ketë thyre, por një Luis Suarez i papërmbajtshëm, dyshe së bashku me Starrit ishin të arrinë të shënojnë jashtëzakonshëm dhe fitojnë ndeshjen 5-3. Një Luis Suarez, mesatar edhe ai e frikshme, 16 ndeshje në kampionatin anglez, 22 gola. Është aktualisht shënuesi më i mirë në Europë. Është lojtari i përfaqësues uruguajane që do të luajë në kampionatin botëror dhe Uruguaj realisht ka qenë gjithnjë një ekip spektakolar i këndshëm edhe pse ka luajtur fort her pas here. Ka një formë të jashtëzakonshme. Kjo ajo që duhet vënë në duke është një rikompozim i Liverpoolit dhe duke përjashtuar dy humbjet, ta jep dhe nga jeshtë zotit luash dhe dy ndeshjet e fund vitit me dy skuadrat kryesuese të dy ndeshjet jashtë, atëherë Liverpool është përsëri aty. Sot kemi ndeshje të mjaft interesante ku Arsenali do të shkojë të luajë në fuqin e Aston Villas. Si parashikohet këto ndeshje, cilat janë informacionet paraprake? Informacionet paraprake janë që Arsenali akoma i djegë e humbi në shpinë vet 1-3 në javën e parë të kampionatit. Po me Aston Villën. Kërkon të rikthej Reston për të mbajtur vendin e parë. Kjo për arsye dhe për faktin tjetër që kanë fituar Manchester City dje, një ditë më parë kishë fituar dhe Chelsea, të dyja City dhe Chelsea kanë fituar me rezultatin 2-0 dhe tashmë Manchester City është në krye të klasifikimit, 1 pikë më poshtë Chelsea, 2 pikë më poshtë Arsenali. Nëse fiton, Arsenali gjithë përsëri në vendin e parë. Luftë të treshe kokë më kokë dhe shumë prantyre vjen skuadra e Liverpoolit. Kam përshtypjen që nga këto që po thua Dritan është kampionati më interesant në Europë. Pa diskutim që është kampionati më interesant, më spektakolar do thoja, ku në çdo ndeshje mund të presësh nga çdo skuadër të të bëjë gjëmën. Dhe me këtë ngjeshje në krye të renditjes është e vështirë të projektosh se cili do të jetë kampioni i Anglisë, ndërkohë që tash mund të thuhet më me qartësi se cili është në Itali, cili është në Gjermani, cili mund të jetë në Spanjë. Në Spanjë absolutisht. Por mos harrojmë edhe faktin tjetër, nuk është vetëm kush do jetë kampion. Është shumë e vështirë të përcaktohet kush do jetë katër skuadrat që do marrin pjesë Champions League. Kjo është vërtet. Kjo është vërtet. Ndërkohë kemi jashtë lufte për Champions Manchester United. Okej, për të kaluar në Spanjë, barazojnë Atletico Madridit me Barcelonën, Reali fiton duke e ngushtuar diferencën në -3 pikë me kryesuesit. Pra është goxha interesante edhe aty. Spanjë goxha interesante. Ndeshje shumë taktike midis Barcelonës dhe Atletico së Madridit, ndeshje ku vështirë se ndonjëra mendonte për ta fituar, por të dyja skuadra mendonin për të mos për të ruajtur barazimin. Ndryshon diçka në pjesën e dytë kur Barcelona hedh në fushën e lojës Messi dhe Neymar, por që ishin shumë pak për të kthyer atë
për të prishur atë barazimin pra, me Zenit. Pra, tregon që Barcelona nuk është në kohën e vet më të mirë. Barcelona në kohën e vet më të mirë ishte e frikshme për çdo lloj ekipi dhe ishte i papërballueshëm. Ja, Arda Turan thotë ndeshja luajta kundër Mesit dhe u mrekullova. Ai është jashtëtoksor. Ndërkohë që Simeone bën një krahasim shumë interesant. Pasi Tata Martino thotë ne jemi superior, Simeone thotë po, është vërtet. Midis nesh dhe Barcelonës ka një ndryshim shumë të vogël, 400 milion euro që ka më shumë Barcelona. Okej, është goxha ironike. Dërkohë Reali fiton pas një golit të Pepes, një Cristiano i cili ende nuk ka arritur formën e vet stratosferike që kishte në fund të 2013-s, një fitore pak e vështirë e Realit. Gjithsesi, Espanyoli është një skuadër e fortë. Por për trajnerin dhe skuadrën, të rëndësishme janë 3 pikë dhe sa loja. Absolutisht. Ndërkohë, në kampionatin gjerman të futbollit, asnjë surprizë apo jo? Nuk ka filluar kampionati gjerman, fillon pas 2 javësh. Kemi janë skuadrat e shpërndar për të bërë atë që quhet fazë përgatitore. Problemi është Schweinsteiger tek Bayern Munich, i cili vazhdon të pritet që ai të kthehej në pritet të kthehej, por nuk kthehet. Në javën e parë që do të luajë kundër Munich Gladbach, tashmë të gjithë janë të shqetësuar, do të jetë gati kundër Arsenalit apo jo, në mesin e shkurtit për Champions League. Ndërkohë, surprizon Rafael, lojtar 28 vjeçar i Borussia së Munich Gladbachut, i cili kërkon të naturalizohet si gjerman. Një shpërthim i Rafael të vit, ka shënuar 9 gola në Bundesliga me skuadrën e Mönchengladbach dhe shpreh dëshirën për të bërë gjerman, thotë unë do të jem kakao i arshëm i Gjermanisë. Fakt është më e ka dorë Joachim Löw nëse do për ta bërë. Nuk kam përshtypjen që s'ka nevojë. Nuk besoj. Nuk ka nevojë. Është tjetër kur Gjermania naturalizohet me futbollist ose sulmohet se cilët ishin pa identitet. Jo më Gjermania sa kundërshtoi ato që ka. Pikërisht. Të nderuar dëgjues, shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në transmetim direkt.